Nuk e di nëse e kam ende Fatmira Nikolli në lidhje? Regjia, Fatmira, Fatmira, që pamjet. Atëherë ne jemi duke ndjekur momentet e prishjes së godinës së teatrit kombëtar përmes këtyre pamjeve të drejtë për drejta, por doja të dija nëse fadromat janë duke punuar në të njëjtin drejtim edhe tek godina tjetër, tek teatri eksperimental Kujtim Spa i Vogli. E kam pa mundur ta shquaj, më duhet të shpozicionohem nga pika ku jam, por besoj që do meren me radho, Olja, duke qënë se edhe reja pju ri që ngrihet është shumë e lartë për të marrë me të dyja godinat një kosisht. Êshtë pa mundur, më ndonja, për jo? Në pikën ku jam, unë nuk e shumë do të me sy të lirë, por mund të shkputem për ta parë nëse vion edhe në godinën tjetër. E kuptoj. Dakord, mirë. Ndërkohë mbetemi me këto pamje, ndërkohë që kolegët tanë në teren, si Fatmira Nikolli ashtu edhe Klodiana Lala, përpiqen të marrin më shumë informacion për t'ia përcjellë publikut, ne qëndrojmë ndërkohë me këto pamje, të cilat na tregojnë vazhdimin e prishjes së teatrit kombëtar. Her pas tere e shikoni pamjen të mbulohet nga tymi, por ndërhyet me ujnë me presion për të neutralizuar pamjen. Gjatë gjithë kohës, procedohet pra në këtë mënyrë. Në kraun tjetër të ekranit edhe njërë kujtoj, jenë duke parë momentet e para kur policia ndërhyri për të larguar prej godinës e teatrit kombëtar njerëzit që gjendeshin atje. Ka patur rezistencë nga ana e atyre njerëzve që gjendeshin në ato momente në godinën e teatrit kombëtar, rezistencë për të mos u larguar nga kjo godinë që ata kanë mbrojtur prej gati 2 vitesh dhe si vjedhoj rezistenca e tyre është shoqëruar edhe me konfrontime apo përplasje me spalve, ndërkohë që janë shoqëruar pastaj, si që përmënda dhe më herët, në furgonat e policisë të cilët i kanë transferuar drejt komisariateve të ndryshme të Tiranës. Rilidhemi edhe njerë me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, edhe njerë jemi sërisë të bashku. Po, ne kemi parë për mes pamjeve live se procesi i prishjes së godinës vazhdo. Nuk e dinë se më dëgjon, atëherë, po vjon në operacioni dhe aksioni i inspektoratit për mbrojtjen e territorit për shembjen e godinës së teatrit, sikurse ju theksova edhe në lidhjen e mëparshme, është vendosur nga ana e specialistëve që godina e teatrit kombëtar të shembet me mjete të rënda, me fadron, skrep apo edhe mjetet të tjera të posaçme, të cilat sipas specialistëve janë të përshtatshme në këtë pozicion ku ndodhet godina e teatrit kombëtar, përsa kohë që godinat e tjera janë shumë pranë, pra nuk do të kalohet me një shpërtim të kontrolluar edhe pse do duhet kohë më e gjatë për shkatrimin e të gjithë godinës së teatrit kombëtar, një godinë në fakt e cila është mbrojtur nga një grup artistësh dhe përfaqësues të shoqërisë civile prej afro 2 vitesh dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm, konkretisht në orën 4:30 të mëngjesit, aty zbarkuan forcat e inspektoriatit, por gjithashtu edhe 10 forca policie të cilët nxorën prej andej artistët të cilët kanë qëndruar për ditë të tëra dhe gjithashtu përfaqësuesit e shoqërisë civile, një pjesë të cilëve janë të shoqëruar në ambientet e komisariateve të ndryshme në Tiranë. Në fakt, sikur se shikoni, është një operacion dhe aksion që do të zgjas në kohë ola, për sa kohë që do duhet moment pas momenti, pasi të bëhet shembja e godinës, pra e një pjesë të godinës, të largohen prej andej inertet, përdoret ujë gjatë gjithë kohës për të shuar rene pluhurit që krijohet për shkak të shembjes së kësaj godine. Për të rikthyer tek të shoqëruarit, më herët News 24 transmetoi momentin ku personat për artistët u shoqëruan nga ana e policisë së shtetit dhe forcave të ndërhyrjes së shpejtë apo ndërhyrjes shqiponje. Në fakt kanë mesin e qytetarëve të cilët nuk kanë informacion për të afërmit e tyre. Vetëm pak minuta më parë babai i aktorit Gino Muçollari, në mos gabohem,
erdhi dhe u interesua pranë mediave për fatin e të birit, sepse nuk ishte patur asnjë kontakt me të dhe deri në këto momente është duke shkuar në drejtim të komisariatit numër 6 me shpresën se ai do të ndodhet i izoluar aty në ambientet e komisariatit numër 6. Është larguar vetëm pak minuta më parë. Zotria ishte mjaft i shqetësuar. Në fakt, do duhet ketë një listë nga ana e policisë së Tiranës, edhe pse në rrugë jo zyrtare kemi marrë dhe kemi mësuar disa nga emrat e personave të shoqëruar, do duhet ketë një listë të personave të shoqëruar, si është gjendja e tyre, sepse deri më tani ka pretendime në fakt ola nga forca të ndryshme politike, nga komuniteti i aktorëve, që pretendojnë se është ushtruar dhunë ndaj aktorëve, përfaqësuesve të shoqërisë civile, por edhe përfaqësuesve të forumeve rinore të Partisë Demokratike apo forcave të tjera politike, por deri më tani zyrtarisht nuk ka një konfirmim nga ana e policisë së Tiranës. Janë duke u marrë në pyetje në fakt të gjithë personat e shoqëruar, në drejtim të tyre është nisur një avokate, por gjithashtu janë nisur edhe hir zyrtar të lartë të policisë së shtetit në kohën e kryeministit Berisha, të cilët janë duke u interesuar për fatin e tyre. Në këtë moment, për shkakun që ne flasim, jam informuar që ka një numër të konsiderueshëm qytetarësh që po interesohen dhe janë të grumbulluar përpara komisariatit numër 6, nga ana tjetër ka edhe interesim pranë komisariateve 1 edhe 4. Deri në këtë moment policia nuk ka deklaruar çfarë do të bëjë me të shoqëruarit, nëse do t'i ndalojë ata dhe do t'i dërgojë për vlerësim në prokurori apo do t'i lirojë dhe procedojë në gjendje të lirë sapo edhe të përfundojë me marrjen e tyre në pyetje. Pra janë dy fronte, nga njëra anë aksioni që vazhdon këtu nga ana e IMT-s për shkatrimin e godinës së teatrit, një godinë e cila në fakt do të duhet të theksohet, është mbrojtur për 2 vite me radhë nga një grup aktorësh dhe profesorë shoqërisë civile, të cilët në fakt kanë qëndruar të pa lëvizur përgjatë gjithë ditëve dhe netëve, edhe në ditët e karantinës, edhe në ditët e pandemisë, në ditë të vështira për Shqipërinë, ata nuk kanë lëvizur, kanë qëndruar aty në mbrojtje të kësaj godine, e cila tashmë në fakt është duke u shkatruar përpara syve të tyre. Është nuk ka më kthim mbrapa, ajo çfarë mund bëjnë sot aktorët dhe profesorësit e shoqërisë civile është thjesht i drejtohen gjykatave, por nuk e zhbën më asgjë fatin e teatrit kombëtar, i cili tashmë sikurse shikohet nga këto pamje që vijnë është duke u prishur hap pas hapi. Ndërkohë që sa u përket artistëve, një grup i tyre tashmë janë shtuar paksa në numër, kanë mbritur edhe qytetarë të rastësishëm apo mbështetës të tyre, të cilët janë duke u grumbulluar tek pjesa e jashtme, e tek pjesa e bulevardit në fakt, sepse tek sheshi i teatrit dhe Ministrisë së Brendshme nuk lejohen të hyjnë, janë që në orët e para të mëngjesit janë vendosur barrierat metalike për të mos lejon të kalojë asnjë person dhe janë angazhuar 10 e 10 forca policie për të shmangur çdo incident të mundshëm apo tentativë të artistëve apo qytetarëve të tjerë për të deportuar në ambientet, për të kaluar pranë ambientet e brendshme të sheshit. Ndërkohë gjithashtu është rrethuar me forca shumta policie edhe Bashkia e Tiranës. Në momentet e para kur nisi edhe u bë goditja pra e fasadës me anë të një fadrome e fasadës kryesore të teatrit kombëtar, këtu pranë kësaj godine mbriti zoti Luzi Basha, kryetari i Partisë Demokratike, dhe zonja Kryemadhi, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila u shoqërua, kemi thënë edhe më herët, për pak minuta në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës dhe më pas u la e lirë. Ndërkohë ka qenë zoti Noka, ish ministri i Brendshëm, i cili ka pretenduar dhe ka deklaruar për mediat se ndaj tij dhe dy zonjave që ai shkoi për të ndihmuar është ushtruar dhunë dhe është përdorur një spray me piper që sipas zotit Noka i krijoi problematika në shikim në momentet e para. Ai në fakt nuk është shoqëruar të paktën më sa e kishim në lidhjen direkte dhe ka qëndruar vetëm deri pak minuta më parë këtu në ambientet e jashtme, pra në pjesën e bulevardit ku janë vendosur komuniteti i pak tashmë duhet thënë i artistëve, sepse një pjesë e tyre janë shoqëruar, por ka të tjerë të cilët nuk janë bashkuar kësaj kauze, pra për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Pola? A keni informacion nëse po ndërhyet edhe në godinën tjetër, pra në teatrin eksperimental Kujtim Spaj Vogli, njëkohësisht? Në fakt, Ola, jo, në këto momente që ne flasim, jo, nuk po ndërhyet, është bërë vetëm goditja e pjesës ballore, pra e hyrjes po. Së teatrit eksperimental Spaj Vogli, është shembur pjesa e hyrjes, po ndërkohë nuk po ndërhyet për të shkatruar siç po ndodh në këtë anë, sepse duhet të theksoj ti diçka, Ola. Është sheshi që do duhet u jap mundësinë fadromave dhe mjeteve të tonazhit të rënd që të lëvizin për të transportuar më pas edhe inerte. Do duhet të qëndrojnë edhe forcat zjarfikse, pra autobotet me ujë për të shuar, dhe është e pamundur në fakt sipas specialistëve me çfarë kam kuptuar dhe biseduar me ta, është e pamundur në fakt që të ndërhyjet në të dyja pjesët e godinave një herazi, sepse pengojnë punën e njëra tjetrës. Me sa kuptoj, do të ndërhyjet pikërisht në këtë pjesë, pra në pjesën kryesore, në atë që konsiderohet si godina kryesore e
teatri dhe pasi përfundoi shembja e kësaj pjese do të ndryhyej edhe në anën tjetër. Por goditja fillestare u bën në të dyja godinat dhe u larguar gjithë komuniteti i aktorëve, artistëve apo personave të tjerë që ishin në mbështetje të tyre, përfshirë edhe përfaqësues të medias, të cilët e kanë ndjekur hap pas hapi të gjithë çështjen e teatrit kombëtar dhe kauzën e atyre artistëve të cilët kanë qëndruar të pandërprerë gjatë gjithë kohës në godinë. Në këto momente që ne flasim bashkë me operatorin Ervin Daja kemi arritur të filmojmë disa momente, por nuk ka prishje. Nëse do të ndodhë pastaj të rifillojë prisha e godinës edhe në anën tjetër, pra tek Teatri Eksperimental Spa i Vogli, pa diskutim që ne do të kemi edhe pamje dhe do të kemi raportime për gjithë ato çfarë po ndodh gjatë gjithë kohës. Për momentin po prishet vetëm në këtë anë dhe siç e shikoni, forca e policisë janë në gatishmëri të plot, pa diskutim që ju thash edhe më herët, duke qenë se nuk do të përdoret lëndë eksplozive, do doj kohën e saj dhe do duhet më shumë kohë për ta shkatruar tërësisht godinën e teatrit kombëtar, një godinë shumë vjeçare në fakt dhe që mblodhi aty për ditë e ditë të tëra personazhe të ndryshme në mbrojtje të asaj që ata e kanë konsideruar si trashëgimi kulturore, por një pjesë e cilëve ata që u konsideruan si aktorët e frontit të rezistencës janë të shoqëruar dhe pritet vendoset për fatin e tyre. Pola? Po. Kjo është situata, pra faleminderit Klodi për gjithë aullësit që përcollët. Mbetemi si gjithmonë në kontakt, sepse do të jemi së bashku her pas here në komunikime të drejtë për drejta, si me ju po ashtu edhe me kolegen Fatmira Nikolli. Ndërkohë qëndrojmë për pak momente live me këto dy situata, pra momentet e natës ose orëve të para të mëngjesit kur ende nuk ishte zbardhur dhe momenteve aktuale ku po vazhdon procesi i shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Godina e teatrit kombëtar është duke u shëmbur në këto momente që flasim. Në gjysmën e ekranit të shikoni pikërisht Fadromën që vazhdon shëmbje. Në krahun tjetër të ekranit shikoni momentet e para, orët e para të mëngjesit, atëherë kur ende nuk ishte zbardhur forcat e policisë ndërhyn për të larguar nga godina e teatrit kombëtar të gjithë ata njerëz që ende gjendeshin brenda, duke vazhduar qendresën e tyre, siç ata kishin deklaruar edhe më herët, një qendresë e cila do të vazhdonte pavarësisht se çfarë do të ndodhte. Ka patur përplasje sepse njerëzit nuk kanë dashur të largohen nga aty, kanë bërë rezistencë. Policia disa prej tyre i ka marrë në këtë mënyrë që shikoni dhe ju përmes pamjeve për t'i dërguar pastaj nëpër furgonet e policisë për t'i shpërndarë nëpër komisariatet të ndryshme të Tiranës. Aktori Neritan Liçaj ka bërë rezistencë, por është marrë nga policia dhe është dërguar në drejtorinë e policisë Tiranë. Pashtu edhe zoti Budina ndodhet në komisariatin numër 4. Edhe ai është marrë dhe larguar prej andej nga forcat e policisë. Më pas, kur gjithçka ishte e boshatisur, kur policia pra e kishte kryer punën e saj për të larguar prej andej njerëzit, Fadroma e policisë bëri shëmbjen e pjesës ballore të teatrit kombëtar. U shëmb edhe një pjesë e teatrit eksperimental, kujtim Spa i Vogli, pjesa ballore edhe atje,
dhe më pas gjithçka mbeti pezull. Politika mbriti në vendngjarje, opozita e kanë fjalën për zotin Basha, zonjën Kryemadhi, e të tjerë, zoti Noka gjithashtu që shikoni edhe në këtë pamje denoncoi sipas ti dhunën e ushtruar nga forcat e policisë gjatë momenteve të para. Dhe foli për gazetarët më njëherë pas zotit Basha. Zoti Basha nga ana tjetër e konsideroi të gjithën këtë një pabesi, dhunë dhe paligjshmëri dhe njoftoi se do të mblidhej do të mblidheshin të gjithë për të vendosur se cili do të ishte hapi i më pasëm politik. Pra opozita do të mblidhej për të vendosur hapin që do të ndërmerej politikisht pas kësaj që ndodhi me teatrin kombëtar. Edhe zonja Kryemadhi u shoqërua në polici dhe u la e lirë më pas, sigurisht u vendos sërisht në mbrojtje të atyre që ende gjendeshin në sheshin përpara teatrit kombëtar. 20 të shoqëruar deri në këto momente të shpërndarë në për komisariatet e policisë të Tiranës, ndërkohë që nisi nga ana tjetër, siç e shikoni edhe tani, nisi vazhdimi i shëmbjes së godinës së teatrit kombëtar. Do të përdoren mjetet e tonazhit të rënd, pra fadroma. Deri tani nuk ka informacione nëse do të përdoren shpërthimet e kontrolluara apo jo, për shkak edhe të pozicionimit të godinave. Në trualin ku shtrihet teatri kombëtar, por edhe teatri eksperimental Kujtim Spaj Vogli, një pjesë e tij është shëmbur, pjesa ballore e tij siç e kemi parë edhe përmes pamjeve tona të drejtë për drejta, ndërkohë që në këtë momente nuk po procedohet atje, por vëmendja është përqendruar tek godina e teatrit kombëtar. Janë më shumë se 20, edhe një herë kujtoj, të shoqëruar. Diçka po ndodh ndërkohë në këto momente. Do ta zbulojmë duke komunikuar me kolegët tan. Është tuar numri i të pranishmëve. Aktivistët e Aleancës për mbrojtjen e teatrit po tentojnë të thyejnë kordon.